Gjendot, ku do të qoj? Ku do më qoj të mua? Do të shkojmë në Spanjë. Spanjë është një lumë që quhet Rio Tinto, lumi i kuq. Ka një ngjyrë si... Filana? Filana lumësh e kuqe. Më njëherë me një ngjyrë të çuditshme. Jeshile. Kafe. Të zez. Ok, nuk kemi në rastin e lanës, sepse lumi i kuq në Spanjë, në fakt, ka atë ngjyrë, sepse përmban në shumë minerale në thellësi të ti. Dhe fenikasit, grekët e lashtë dhe romakët madje, që në lashtësi, bënin gërmime për të nxjerrë nga lumi argjëndar dhe shumë minerale dhe metale të tjera. Do të shkojmë atje. Tani, është... Duhet të shkojmë. Atraksion, nuk është atraksion turistik, sepse lumi përmban, uji i lumit ka aciditet shumë të lartë dhe njerëzit përgjithsisht i rinë larg, madje para shumë vitesh është konsideruar dhe si i rrezikshëm për njeriu, prandaj nuk futet njeriu për tu larg, por shkencëtarët e studiojnë vazhdimisht sepse ngjason shumë me sikur të ishte një lum i planetit Mars. Oj, shumë interesant. Dhe madje kanë deklaruar që nëse në Mars do të kishte ujë, do të kishte pikërisht. Se ne kemi Marsin këtu, mes nesh. Dhe nuk e dinim. Marsi është kolegeja jonë gazetare, por flasim për planetin Mars. Lumi ndryshkur, Rio Tinto në Spanjë është një vend surreal dhe shkencëtarët mendojnë se mund të ndihmojë në zbërthimin e sekreteve të jetës në Mars. Mbi malet Sierra Morena në Andaluzi, duke zbritur drejt gjirit të Kadizit. Përgjatë shtrirjes 50 km afër qytetit Niebla, kjo rrugë ujore në dukje e zakonshme shndërrohet në një nuancë portokalli të kuqërremt, duke dhuruar një pamje surreale që ngjan si e shkëputur nga një film shkencor. Shumë historianë konsiderojnë lumin e kuq si një nga vendet e lindjes së epokës së bakrit dhe bronzit. Kjo sepse fenikasit, grekët dhe romakët e hershëm minuan lumin për bakër, arë dhe argjend që në vitet 3000 para erës sonë. Përafërsisht, prej 5000 vitesh, bakri, ari, argjendi dhe mineralet të tjera janë nxjerrë përgjatë lumit, me hekurin që tretet duke i dhënë atij një nuancë të çuditshme të kuqërremt. Megjithatë, kohët e fundit shkencëtarët kanë zbuluar se burimi i pamjes së ngjashme me lumin në Mars është për shkak të përbërjes së tij kimike acide unike. Jarosite, një sulfat hekuri dhe kaliumi, ka qenë prej kohësh i njohur se ekziston në sasi të mëdha, thellë në këtë pjesë të nëntokës së lumit, dhe vitet e fundit minerali u zbulua gjithashtu në Mars. Përveç kësaj, planeti i kuq dhe lumi i kuq përmbajnë sasi të mëdha të gazit metan, duke bërë që shkencëtarët të konkludojnë se nëse do të kishte ujë në Mars, ai ndoshta do të dukej shumë i ngjashëm me Rio Tinto. Si rezultat, astrobiologët kanë filluar të trajtojnë Rio Tinton si një laborator natural për të provuar teknikat që astronautët mund të përdorin në identifikimin e jetës marsiane. Duke gërmuar thellë në bazën acidike të lumit, shkencëtarët kanë gjetur një larmi bakteresh dhe mikroorganizmash, duke bërë që ekspertët të deklarojnë me besim se çdo formë e jetës në Mars ka të ngjarë të gjendet thellë nën tokë. Pas gërmimeve në shkallë të gjerë nga kompani nga Mbretëria e Bashkuar në shekullin e 19, e bën lumin jashtëzakonisht të rrezikshëm për njerëzit, për shkak të nivelit të lartë të aciditetit. U formua ndërmarrja shumë këmbëshe e Rio Tinto për të operuar minierat. Rio Tinto nuk menaxhon më lumin, por nga fundi i shekullit të 20, ai u bë një nga kompanitë më të mëdha të minierave në botë. Aciditeti i lartë i mban njerëzit larg ujërave, por tërheq shkencëtarët. Bakteret aerobike ekstremofile në ujë sigurojnë kushtet të ngjashme me ato që gjenden në zonat të tjera në sistemin diellor.